Cili është orari I namazit të Xhumas? Namazi I Xhumas falet në ditën e Xhuma, ditë e premte, në kohën namazit të drekës. Dhe kjo është sipas shumicës së dietarëve musliman, që në kohën namazit të drekës deri në kohën namazit të qenis, është koha për të falë namazi I Xhumas. Por namazi I Xhumas e ka kusht, që nuk e ka namazet tjera, për të qenë valid dhe për të qenë obligativ që të falet në xhamat. Shembull, nëse një musliman jeton në një vend jo muslimanësh, dhe është vetëm ai dhe nuk ka asnjë musliman tjetër, atëherë ai nuk ka obligim me falë xhumën në atë vend ku është ai, se nuk ka xhamat. Mirë po, nëse është në një vend që ka xhamat, atëherë I bëhet obligim xhumaja dhe e falë, koha është domethënë që nga fillimi I kohës së namazit të drekës deri në përfundimin e kohës së namazit të drekës, ajo është me fillimin e kohës së namazit të